Mirëmëngjes të gjithëve. Në vijim të aktiviteteve të që janë planifikuar gjatë tyre dy ditëve në qarkun tonë, sot kemi këtë bashkëbisedim midis qeverisë, pushtetit vendor, drejtorive përkatëse në qarkun tonë për të diskutuar edhe problematikave që bashkarisht kemi për të gjetur zgjidhjet e tyre dhe për të vazhduar më tej me të gjithë procesin e rëndësishëm që ne kemi filluar bashkarisht për thellimin e të gjitha reformave. Me që mora fjallën, unë do të them dy gjëra, dy probleme që i takojnë bashkisë Fierit. Së pari do të thosha dy fjallë për atë proces që ne kemi nisur rreth dy vite më parë dhe që ka të bëjë me një plagë shumë të madhe, sidomos me problemet e fshatit, që është certifikimi i tokave bujqësore. Duke qenë të ndërgjeshëm plotësisht për këtë histori 20 e kusur vjeçare në Shqipëri, ne e pam këtë histori në dy plane, veç ngritjes e një drejtorie të posaçme në bashki, e cila pret për ditë e për ditë fermerët, e cilët vinë në mënyrë individuale dhe kërkojnë plotësimin e dosjeve, dhe pastaj bëhet përcjellja e tyre në ZRPP për të vazhduar me procesin e mëtejshëm. Ne në fakt morëm dhe një rol proaktiv si bashki në këtë proces, duke identifikuar 10 fshatra nga një për çdo njësi administrative dhe duke e konsideruar këtë si projekt pilot. Në fakt nga gjithë bisedat që bëmë me ekspertë fushës, doli shumë e qartë që ky problem nisur edhe nga shumë konfliktet mbartura në vite, shpesher edhe vla me vla, madje konfliktet cilat shpesher përfunduar edhe tragikisht, gjykuam që ky problem mund zgjidhet vetëm nëse kjo histori merret fshatshe. Pra nëse merret një fshat i tërë, apo një zonë kadastrale e tërë, dhe jepet zgjidhje problemit, ku se cili shkon vendin e vetë, ku rruga ngelet rrugë, kanali ngelet kanal, prona shtet ngelet pron shtet, dhe çdo fermer merr atë që i takon sipas asaj çka është ndarë sipas ligjit. Jemi në procesin që e kemi mbyllur pak a shumë, jemi shumë afër prodhimit të certifikatave për fshatin e parë, që është fshati Plyk, në njësinë administrative Portës, dhe besojmë që shumë shpejt, ndofta brenda 2-3 javësh, këtu mund të fillojmë prodhojmë certifikatat dhe të shpërndajmë certifikatat për gjitha të fshat. Pa dyshim që ky fshat dhe ky proces i parë na mësoi shumë gjëra të gjithëve dhe ne si bashki edhe ZRPP-s, qoftë këtu në Fier, qoftë në qendër, për ato që duhet rregullonim dhe riparonim dhe tashmë pothuajse rruga është e shkelur dhe në gjithë procesin që besoj do fillojmë shumë shpejt, sepse ne e dim shumë mirë që është ngritur edhe një grup i përbashkët nga ana e qeverisë për thellimin e këtij procesi në të gjithë Shqipërinë. Besojmë që tashmë ne kemi të qartë dhe jemi gati që këtë proces ta vazhdojmë me intensitet të plot. Mendoj që kështu i japim zgjidhje një problemi shumë të madh, 20 e kusur vite, dhe zgjidhim edhe një nga elementët themelor të pronës në Shqipëri. Pra nëse legalizimet pothuajse po mbyllen, duke filluar dhe duke përmbyllur brenda një periudhe, do të thoshja 2-3 apo 4 vjeçare, gjithë procesin e certifikimit tokave bujqësore, besoj që kemi mbyllur me sukses të gjithë historinë e pronave në Shqipëri. Një moment i dytë që doja të theksoja ka të bëjë edhe me reformën e ujit. Pa dyshim që ka filluar një aksion i madh në të gjithë Shqipërinë. Edhe ne jemi plotësisht të ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm për këtë aksion. Gjatë këtyre muajve që ka filluar ky proces, kemi bërë hapa të ndjeshëm në këtë drejtim bashkë me ndërmarrjen e ujësjellësit. Ka përmirësime të dukshme, do të thosha, qoftë në numrin e kontratave të reja, qoftë në eliminimin e lidhjeve të paligjshme, qoftë në numrin e saatëve që kemi instaluar gjatë kësaj periude, qoftë në uljen e shpenzimeve
duke filluar që nga shpenzimi energjisë elektrike, mjafton të them vetëm një fakt, që u bë muaj 4 apo i 5 mos gaboj, që ndërmarrja ujësielësit tashmë shfryen plotësisht faturën e energjisë elektrike që i vjen muaj për muaj. Shka do të thotë që nga ky moment e tutje, të paktën nuk do të vazhdojnë të akumulojnë borxhet, por përkundrazi, ndërmarrja po fillon që me të ardhurat që mbledh, përballoj shpenzimet, qoftë energjisë, qoftë pagave, që janë dy zërat kryesorë të shpenzimeve, plus pastaj dhe pjesa tjetër e shpenzimeve operative. Ashtu si kurse ne si bashki, kemi planifikuar një plan investimesh dhe vetëm në dy vitet e arshme do të investojmë rreth 160 milion lek të reja, pra rreth 1.6 miliard lek të vjetra, në ndërtimin e dy ujësielësave të rinj dhe në përmirësimin e tyre në 3-4 zona rurale, të cilat do të rrisin numrin e abonentëve, do të rrisin shërbimin dhe padyshim strategjia është që në gjitha ato zona ku ne investojmë të vendosim sahatët. E quajmë të domosdoshme, sidomos në zonat rurale, duhet i pajisim çdo familje me sahat, sepse realisht aty ekziston dhe mundësia më e madhe e abuzimit me ujë. Është ndryshe problematika në qytet dhe e dim shumë mirë që është ndryshe në fshat dhe padyshim që mundësia për humbjet dhe për shpërdorimin e ujit pishëm është shumë herë më e madhe. Kështu që unë besoj që në të dyja këto momente të rëndësishme, në dy këto procese, këto reforma do t'i quaja, besoj që jemi në rrugë të mbarë dhe padyshim edhe me masat që ka ndërmarrë qeveria, edhe me bashkëpunimin që do të kemi, besoj që do t'i thellojmë të dyja këto momente. Ju faleminderit. Mirëmëngjes gjithëve. Është një takim që ne zhvillojmë një dhjetë në këto aktivitete jashtë Tiranës të kabinetit qeveritar me drejtuesit vendor dhe me drejtuesit e agjencive dhe zyrave qendrore në qark, për të nëvizuar problematikat dhe objektivat tona, dhe unë dua që ta nisë me shërbimet, me objektivin për të quar shërbimet në një nivel krejt tjetër, dhe me një sër vështirësish që ne hasim në këtë aspekt, pasi ende në zyrat e shërbimeve administrative ka parazit dhe grabitqar që janë mësuar të shfrytëzojnë detyrën dhe mundësinë që ju jep detyra për të përfituar në dëm të interesit dhe drejtave të qytetarëve. Një nga pikat strategjikisht të rëndësishme është nxitja e vazhdueshme me njerëzve për të bashkëvepruar me qeverinë përmes platformës së bashkëqeverisjes Shqipëria që duam.al. Dhe historia deri sot me platformës na tregon qartësisht se në shumë raste joja apo ta shikojmë që përdoren si çelësa komunikimi me qytetarët për t'ju dhënë të drejtat e tyre janë tërsisht abuzive. Përpara disa ditësh ministra e drejtësisë ka informuar publikun lidhur me
ecurin e procesit të bashkëqeverisjes përmes platformës në raport me dhënien e të drejtave nga hipotekat, nga Luizni, si dy pika kryesore referimi për qytetarët në këtë fazë historisë sonë, ku nevoja për titujt e pronësisë dhe nevoja për titujt e legalizimit është ende shumë e madhe. Dhe fatkeqësisht platforma dhe ndërveprimi me qytetarët kanë nxjerrë në pah se sa shumë ju bie në qafë njerëzve pa drejtësisht lidhur me në radhë parë kërkesën për të marrë dokumentin e pronësisë në hipotekë. Por nga ana tjetër, në këtë proces është shprehur edhe vullneti ynë që për çdo rast kur një qytetar ka drejtë dhe kur atë që nuk e ka marrë për vite të tëra e merë brënda 10 ditësh që do të thotë se është penguar pa drejtësisht, ne nuk ndalojmë me kaqë, po i shkojmë pas rastit dhe evidentojmë shkaktarët e pasojës rëndë mbi qytetarët, duke i larguar nga puna dhe pastaj duke i quar dhe në ndjekje penale. Dhe janë sot mbi 80 raste largimesh nga puna në hipotekë pikërisht për këtë shkak dhe pikërisht si rrjedhoi e ndërveprimit të drejtë për drejtë me qytetarët. Dhe pastaj një numër tjetër i konsiderueshëm, masash paralajmëruese për punonjësit e hipotekave. E them këtë për të nënvizuar dy gjëra. Së pari që drejtuesit e hipotekave do ta kenë shumë të qartë që ajo që kanë përsipër është një detyrë me një rëndësi shumë të madhe në jetën e qytetarëve sot. Dhe vonesat, zvarritjet, mosdhënia e shërbimit në kohë janë radhëpar përgjegjësi e tyre. Dhe nuk mund të fshihen mbas një punojësi apo një punojësi tjetër që është shkaktari drejt për drejt i shkeljes drejtës për të marrë shërbimin. Dhe nga tjetër, të gjithë qytetarët duhet ta marrin qartësisht mesazhin se nuk është e nevojshme të humbasin kohë për të gjetur anën zgjidhjes problemit të tyre në forma të ndryshme, por mjafton që të drejtohen në platformën e bashkëqeverisjes, të shpenzojnë maksimumi 3 minuta për të bërë me dije problemin e tyre dhe brenda 10 ditësh të marrin përgjigje, duke realizuar qëllimin e tyre për të marrë atë që takon dhe duke ndihmuar që pas dhënjes të drejtës për ta të zbulohen shkaktarët e vonesës në marrjen e asaj të drejtë. E dyta që dua të theksoj është se ne kemi hyrë në një fazë të re të dhënjes shërbimeve dhe kemi sot një numër të konsiderueshëm shërbimesh që jepen drejt për drejt nga platforma eAlbania përmes internetit. Janë mbi 400 shërbime të drejt për drejta. Por është e domosdoshme të gjithë zyrat dhe gjithë drejtuesit vendor dhe drejtuesit e zyrave qendrore në territor të ndihmojnë që sa më shumë njerëz të vendisohen për ekzistencën e këtyre shërbimeve dhe sa më shumë njerëz të përdorin këto shërbime që janë të shpejta,
janë efikase dhe janë largë çdo lloj hapësire ku abuzohet apo ku bëhet korrupsion. Duke qenë se jemi këtu në qafën e Fierit, duhet të flas specifikisht edhe për çështjet që foli kryetari i bashkisë, duke filluar nga çështja e vjetër dhe e pasgjedhur e titujve të pronësisë në tokën bujqësore, ku ne jemi në bashkëpunim të ngushtë me bashkinë dhe specifikisht me bashkinë e Fierit, dhe shpresojmë që rruga e ndjekur nga bashkia për t'i dhënë një zgjidhje kësaj problematike që është jashtëzakonisht ndërlikuar për shkak të gjithë atyre historive të zhvilluar vite që i dim, do të na hap rrugën jo vetëm për ta shtrirë pastaj metodologjinë e përdorur në rastin e fshatit që u përmend në të gjithë fshatet e zonës, por edhe për te bashkisë së Fierit. Për ne është prioritet që ta mbyllim çështjen e titujve të pronësisë mbi tokën në fshat. Nga ana tjetër, është e vërtetë ajo që tha kryetari i bashkisë që ndërmarrja e ujësjellësit të Fierit ka bërë një progres të rëndësishëm me reformën e ujit, dhe sot kemi shifra, kuptim plota, që flasin për këtë progres, edhe pse ka ende shumë për të bërë në këtë aspekt. Për ne, reforma e ujit është prioritare, dhe në njëra anë përmirësimi i aksesit në shërbimin e marrjes ujit pishëm, dhe nga ana tjetër përfshirja në listën e kontributorëve, do me thënë pagesa e ujit si pas konsumit, janë dy objektiva që shkojnë bashkë në këtë proces shumë të rëndësishëm dhe transformus për ekonomin e vendore dhe për ekonomin kombëtare. Dhe e fundit që dua të përmend është domosdoshmëria për të çuar në një shkallë tjetër cilësinë e marrëdhënies mes përfaqësuesve të tatimeve, inspektorëve tatimor në territor dhe biznesit. Është domosdoshmëri që të gjithë të vetëdijsohen dhe të gjithë të veprojnë bazuar mbi parimin e bashkëpunimit me biznesin dhe jo mbi parimin e ndëshkimit të biznesit. Është bërë një punë jashtëzakonshme për të informuar biznesin e vogël lidhur me ndryshimin e fundit, dhe faktikisht nga 9000 e disa qindra biznese që preken nga ky ndryshim, sa aq janë, deri javën e shkuar, tatimet kanë arritur të takojnë dhe të komunikojnë drejt për drejt me afro 6000 prej tyre në territor. Objektivi është që të takohen që të gjithë, të shpjegohet që të gjithë se për çfarë bëhet fjalë, por për te këti momenti delikat është e domosdoshme që marrëdhënia mes tatimeve dhe biznesit të jetë një marrëdhënie që qëndron mbi parimin e bashkëpunimit, jo mbi parimin e ndëshkimit. Dhe këtu kemi shumë për të bërë për të trajnuar dhe edukuar ashtu siç duhet të gjithë ata që kontribuojnë në trupën e inspektorëve dhe të agjentëve
qeveritar të këtij institucioni dhe të gjitha institucioneve që janë të lidhura drejt për drejt me qytetarët. Ne do të përfshihemi shumë shpejt në një fushat kombëtare të llogaridhënies publike të gjithë kabinetit qeveritar, sipas ministrive, dhe patjetër edhe të gjitha agjencive dhe zyrave qendrore që operojnë në territoret e vendit, për të garantuar transparencë dhe për të garantuar nxjerrje në pa të gjitha dobësive aktuale dhe marrjen e përgjegjësive nga gjithsekush që është përgjegjës për mosquajtjen më shpejt përpara të projektit të modernizimit dhe të transparencës dhe eficiencës së shërbimit. Këto ishin ato që unë do e thosha. Nëse ka pyetje specifike, janë të mirë ardhura. Mirëmëngjes gjithëve, përshëndetje zotë kryeministër. Unë jam Ledion Çepela, antar i Këshillit Bashkiak Fier, dhe doja të ngrija dy sugjerime për ju dhe për kabinetin. Në Fier sot, si në qytet dhe në fshat, jam duke bërë punë shumë të mirë. Pra, duke. Fshati, unë flas edhe për njësinë administrative mbrojtare ku këtu jemi, po bën punë shumë të mirë në sistemin e kanaleve kulluese, duke pastruar kanale kulluese dhe vadice. Është bërë një punë e mirë vjet ku janë siguruar ujë për vaditje në këtë zonë, por mendoj që ky mandat duhet të kushtohet akoma më shumë rëndësi fshatit. Dhe një aspekt tjetër, duke qenë se jam edhe mësues, besoj se qargu i Fierit është një qark shumë i madh. Qyteti i Fierit është një qytet që ka ndryshuar nga ditë në ditë. Mendoj se ka ardhur koha që Ministria e Arsimit të bëjë të mundur hapjen e një universiteti shtetëror, jo si ato vitrina, xhama që kemi pasur përpara. Faleminderit. Faleminderit, i nderuar këshilltar dhe mësues njëkohësisht. Jo më larg sa dje ne diskutuam me prefektin pikërisht këtë gjë. Unë nuk kam një përgjigje shteruese këtu, por di të them që universitetet ngrihen mbi bazën e disa standardeve për të mos krijuar thjesht dhe vetëm që sollëm një universitet pa i paraprirë me standardet. Megjithatë, për shkak të një zone që ka disa prioritete që lidhen me gjeologjinë, që lidhen me naftën, ne do të diskutojmë me Universitetin Politeknik të Tiranës për të mësuar, mendoj, mundet, them nuk është, jemi në fazën e diskutimit, ringritjen e kolegjeve profesionale, pra shkollat të larta, profilizuara të drejtimit profesional për atë që në fakt tregu kërkon. Por, nuk duhet bëjmë gjëra të nxituara, ende Shqipëria me aq institucione sa ka arsimit lart, kemi shumë më shumë se sa bota ka në raport me numrin e popullsisë, por ndërkohë ne na duhet që ngritjes së institucioneve, qoftë dhe kolegjeve profesionale, të paraprim me studime. Këtë jemi duke bërë me një ekip ekspertësh të vendit dhe tuaj për të parë se si janë prioritetet në mënyrë që ne të prioritizojmë edhe profilet në ato që zonat kanë, perspektiva në tyre zhvillimit, por edhe për të qasur me nevojat e tregut punës. Kjo është përgjigja e parë që unë mund t'ja. Por, edhe njerë, jo siguroj që nuk duhet kthehemi në atë periudhën e vjetër që universitetet vinin dhe ngriheshin thjesht dhe vetëm që Fierin duhet një universitet. Universitetet ngrihen me procedurat
që për të realizuar standardet, se në fakt ja ku është Universiteti i Vlorës, në distancë shumë të afërt për studentët e Fierit, por megjithatë ne po diskutojmë, ka qenë dhe deputeti i Komisionit të Arsimit dhe deputeti i Qarkut tuaj që e ka ngritur shpesh këtë shqetësim. Faleminderit. Përshëndetje, i nderuar kryeministër, un jam administratori i UIC-sit Mallakastër. Kam marrë sot për të thënë një shqetësim të cilin e kam shprehur edhe në ministri, edhe me përfaqësuesin, deputetin e zonës, kryetarin e bashkisë me gjithë tjerët, në lidhje me stacionin e pompave Poçen dhe linjën kryesore që furnizon qytetin e Ballshit të gjithë Mallakastrën. Tani kjo është një problem makro i cili kërkon një vlerësim real. Unë falenderoj edhe ministrin i cili ka nisur dhe një nga inxhinierët e ministrisë për të bërë një vlerësim në teren të situatës. Ne për shkak të problemeve që ka pasur kemi ndodhur përballë vështirësive të cilat kanë qenë jashtë mundësive objektive tona, kur kemi pasur mos funksionim të uzinës e munduar ta mirëmbajmë gjithë linjën, gjithë rrjetin e tjerë e tjerë. Dhe diçka tjetër ka lidhje me administrimin financiar. UIC-si Mallakastrës ka pasur probleme të cilat kanë qenë të mbartura dhe ne i munduar që t'i zgjidhim. Një ndër problemet kryesore ka qenë detyrimet e sigurimit shoqërore të mbartura, të cilat ne kemi zeruar. Dhe problem tjetër është energjia elektrike, e cila për shkak të objektivitetit që dikton terreni, ne kemi ujin me ngritje mekanike në disa raste me dy stacione pompimi, që do të thotë rritet kosto e energjisë elektrike. Dhe një shqetësim që kam në lidhje me përsa i përket veprimtarisë drejtorisë statimore VIP, që në fund të vitit 2017 kanë nxjerr dy urdhra bllokimi dhe ekzekutimi dhe na kanë hyrë në llogaritë bankare në të ardhurat që ne kemi siguruar, domethënë për të mbledhur vetë, të cilat ishin planifikuar në shërbim të aksionit ujit. Pasi të jemi realist, nuk mund të flasim domethënë për aksionin e ujit pa folur për gjëra specifike. Në radhë të parë ne kemi detyrimin t'i japim ujit qytetarëve. Dhe këtë me bashkëpunim me të gjithë aktorët e kemi arritur. Tek aksioni i ujit kemi formalizuar me kontrata të gjithë abonentët në vazhdimësi dhe gjatë aksionit ujit. Kemi futur në punë ujësjetha të cilët nuk ishin vënë në punë për shkak të detyrimeve që ka pasur në OSHE, dhe kjo ka pasur disa vite, por përsëri me ndihmën e të gjithë aktorëve kemi arritur që të lidhim kontratën e gjithë elektrike dhe t'i vënë punë këto. Sot ujësjetha si Mallakastrës është ka një zonë më të madhe shërbimi sa që ka pasur në parë, ndërkohë që vështirësia është akoma më e madhe. Unë do të doja vetëm një gjë, që të paktën kur të veprohet nga institucionet qendrore, të ketë informacion i plot për të vepruar ndaj një ujësjellësi, pasi veprimtaria nuk është e specifike vetëm Ministrinë e Linjës. Veprimtaria jonë lidhet njëkohësisht me tatimet, me Ministrinë e Shëndetësisë, kam një shqetësim tjetër, kam kërkuar që të realizohen të plot analizat e ujit për ujësjellësin, për të gjitha depot e tjere tjere. Ne po i kryejmë analizat si pas traditës që është realizuar, por në informacion një zyrtar më thuhet që ka mungesë të kiteve në laboratorin e Fierit. Unë kaq kisha, ju faleminderit. Faleminderit, në fakt, bashkë kemi pas rast që kemi komunikuar dhe unë jam i njohur me problematikën e ujësjellësit të Mallakastrës. Në lidhje me ato që ka u thanë, fatkeqësisht ju e dini që edhe për ta ditur qytetarët e tjerë, mbase në Fierit dinë po ata që na dëgjojnë, që pompat e ujit u privatizuan bashkë me ndërmarrjen Harma. Gjë që për mendimin tim që e një gjë që normalisht nuk ta pret mendja, ashtu që ju privatizua dhe linja elektrike bashkë me ndërmarrjen. Dhe ne vuajmë pasojat e një problemi që po përpiqemi për ta zgjidhur, se edhe nga pikpamja teknologjike, që kur është ndërtuar ai ujësjellës, të tubacionet që furnizojnë qytetin janë të lidhura me linjën teknologjike të uzinës që përdorin për ftojen e pra që përdoret uji për ftojen e uzinës përpunimit të naftës në Ballsh. Kështu që unë patjetër që e kam vlerësuar këtë edhe me shqetësimet që kanë ngritur deputeti, por është një zgjidhje e vështirë. Ne mund ta bëjmë zgjidhjen e ndarjes, por do të dalë një problem tjetër që ju e dini. Unë kam folur edhe me kryetarin e bashkisë. Dhe kam thënë që
nëse gjem një zgjidhje e merrni përsi për ta mbani dhe prap përgjigja është që kanë të vështirë dhe për ta mbajtur. Sepse sistemi i atyre pompave kërkon shumë energji, kërkon shumë investime për ta mirëmbajtur, gjë që ujësjellësi i Mallakasës në situatën që është nuk e mban dot. Kështu që këtu duhet të nxjerrim dy konkluzione. Do shikojmë çfarë zgjidhje megjithëse nuk është normale që qeveria të marrë asete që normalisht i takojnë bashkive, ne në këtë rast po shikojmë çfarë mundësie të kemi, përfshirë edhe kontributin që duhet t'jap uzina në rastet kur ajo funksionon, që të funksionojnë këto pompa, edhe që të mos mbetet qyteti, po nga ana tjetër dhe bashkia, pra në këtë rast ndërmarrja e ujësjellësit, do e di që janë kushte të vështira dhe ke bërë një punë mirë, megjithatë ndërmarrja e ujësjellësit aty ka nevojë ta ngrej veten e saj nga pikpamja financiare, ç'ndoshet. Ndryshe problemi i ujit do të jetë një problem real. Mallakasa ka marrë investime në ujësjellës. Nuk është se s'ka marrë, por mbas edhe ti e di dhe jo të gjitha investimet kanë qenë efikase aty. Do të thotë që edhe shumë nga projektet e bëra që janë copsuar, janë parcelizuar, nuk janë ato që duhet patjetër të ishim për ujësjellësin e Mallakasës. Kjo është e vërteta. Pra me ato para që janë hedhur aty, po të adresohet për shembull problemi kryesor, disa nga problemet kryesore që kanë bënë me arterën kryesore të qytetit me ujë dhe disa fshatra më vonë mund të ishte zgjidhur edhe ky problem. Por realisht u parcelizuan për ato arsye që dihen nga një projektet e vogla të shtrirë në zona që si shef askush kanë hapësirë edhe për abuzim. Megjithatë, thash, ne po merremi, ju më vjen mirë që e pohove këtu, realisht jam marr kam dërguar staf të ministrisë, problemi është i vështirë, madje as dokumentacion privatizimi për pompat nuk kemi gjetë, megjithse në certifikat pronësie figurojnë emër të uzinës dhe janë shitur për uzinën. Gjithsesi ky është një problem që do të marr zgjidhje në të ardhmen. Por është një problem i vështirë, jo tipikisht që i takon qeverisë, normalisht i takon ujësjellësit të Mallakasës, por ne kuptohet, përpara qytetarëve ne kemi këtë obligim dhe do bëjmë çmos, siç edhe kemi marr riskun dhe po përfitojmë nga rasti, siç edhe qeveria ka investuar për impiantin e trajtimit të mbetjeve në fier. Megjithse normalisht janë bashkitë ato që duhet ti përgjigjen. Pse e bëri? Duke i dhënë rëndësi fierit, duke parë problemin e mbetjeve, qeveria qendrore mori riskun financiar. Por në të ardhmen, këto asete kaq të rëndësishme duhet patjetër të mirë administrohen në nivel lokal. Kështu që kjo është një punë e përbashkët. Unë patjetër marr përsipër riskun e investimit pra si qeveri, por nga ana tjetër edhe ai që është përdorues i këtij aseti duhet t'rregohet i përgjeshëm për të ardhmen. Kjo është sfida jonë e përbashkët, nuk është thjesht qeveria dhe bashkitë apo pushteti vendor. Kështu që për ato çështje duhet ditë të tatime. Tjetër ka ndonjë pyetje po? Përshëndetje zotë kryeministër, Arben Voja, drejtori i turizmit Bashkinë e Fierit. Ujësjellësi i Fierit ka bërë punë të mira deri tani, u përmendën edhe nga kryetari i bashkisë. Disa gjëra që kanë ngelur pezull është avancimi në fazën tjetër të investimit në ujësjellës, edhe ajo çka është më problem për sezonin turistik janë dy plazhet e miratuara nga ministria, plazhi i Semanit dhe i Darzezës që vuajnë në mungesën e ujtë pishëm. A do vazhdoj, a ka një projekt për të realizuar investimin në zonën e plajës dhe Semanit dhe Tarzenës? Projekte ka, bashkia po bashkëpunojmë, ju e dini që do të vazhdojmë fazën e dytë të investimeve në bashkinë e Fierit, pra bëhet fjalë investimit disa milion eurëshe, pa tjetër që bashkia ka shumë nevojë dhe problemi ujësjellësave nuk është një çështje që zgjidhet për njerë. Ujësjellësa duan investime kolosale. Dhe praktikisht edhe nisur nga vështirësit që kemi, se paktën për të ditur publiku, prokurimi i fondeve në ujësjellës kanalizime është bërë deri në 2019. Nga ishë administrata e kaluar, është bërë. Dhe ne, brënda një buxhetit limituar edhe me mbështetjen e Ministrisë Financave, të paktën po bëjmë të mundur hapin i disa projekteve të reja. Po normalisht ajo çka kemi gjetur atje, kjo është situata. Pa tjetër që ne kemi thënë dhe i qëndrojmë asaj, përparësi do të ketë zonat turistike. Dhe dy qasje ka qeveria për investime në ujësjellësa. Kush ndërmarrje performon dhe rasti Fierit është një rast jashtëzakonisht i mirë, do të kam folur vetëm me drejtorin edhe me investimet që ka bërë ai për të kursyer energjinë në pompa. Pra janë ca investime inteligjente që jo të hedhin vetëm kur thot populli llaç e tulla e beton, por mjafton dhe të ndryshojmë disa pompa me teknologji më të mirë, të japin direkt kursimin e energji, që mund të hedhësh ato para
dhe në investime në rrjet. Kështu që investimet do të vazhdojnë në këtë drejtim. Prioriteti ka qenë zona turistike, po njëkohësisht ujësielësat që performojnë. Dhe ne do të qëndrojmë taj, sepse në fund fundit ne duam të jamë shembullin që ai që punon e mirë administron atë pasuri, do të mbështetet nga qeveria qendrore. Ndryshe kjo është pasaj vazhdo hidh para kot, hidh para në ujësielësa që s'kan ujë dhe nesër nuk mbajnë as koston e tyre. Këto janë investimet e hedhura dëm. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje zoti kryeministër, Isa Hoxha, zëvendës kryetari i bashkisë Roskovec. Duke marrë shkasje edhe nga paraforësit në lidhje me regjistrimin e tokave bujqësore, bashkia e Roskovecit ka bërë një punë të mirë duke filluar me njësinë administrative Kurjan, Kuma dhe Strum. Por duke filluar që nga muaj gusht i vitit të kaluar, ne kemi një problem me qytetin e Roskovecit për shkak të azhornimit dhe kemi një numër dosjes të bllokuara. Ky është një shqetësim që duke marrë shkasje edhe nga fjala juaj që në bashkitë e vogla marrëdhënia me komunitetin dhe në rastin konkret me qytetarin është më e madhe, ne presim së shpejti që të marrë një zgjidhje kjo pjesë. Kurse në lidhje me njësinë administrative të Kurjanit, ne kemi një problem me rrjetin energjisë elektrike për të bërë një investim, sepse për shkak edhe të kushteve të vështira, kjo zonë shpeshherë ngelet pa energji elektrike. Ju faleminderit. Tjetër ka? Po, i bëj pak dalje. Përshëndetje të gjithëve. Eral Çepele, njësia administrative e Zharrës, bashkia Patos. Kisha tre probleme shkurtimisht. Problemi i parë është dëm shpërblimi i banesave në Zharrës. Është bërë një punë e mirë, qeveria ka marrë, qeveria e falenderoj, e vetëm e qeveri e përgjeshme e këto vite, e ka marrë për sipër, por që nga kompania bankers ka një ngërç e cila nuk e pranon pjesën 50% me 50% nuk e di si është, doja tu vija në ta ngrija të qetësime, kam dhe detyrim dhe nga banorët e zonës, besoj se qeveria du t'japi zgjidhje ta marri, nuk është në një shumë e konsiderushme, të themi, ta marri për sipër. Problemi i dytë është ujësielësi i Zharrës. Është bërë një ujësielës para disa viteve, nuk i përballon nevojat. Tani që jemi bërë me bashkin Patos dhe Patosi, po të njëti problem ka, me sa di unë është një projekt. Doja të dija nga ministri kur mund të filloj këj projekt, se Zharrëza dhe për shkak të specifikës zonës në Afmbajtse, ujrat janë të ndotura dhe është dhe vështirë për të gjetur vend burim. Ato që kanë qenë janë... Dhe problemi tretë është energjia elektrike, po në njësinë administrative Zharrës. Unë e kam ngritur dhe te portali qeveritar, e kam ngritur këtë problem, ne jemi, është 40 km linjë, është 8 e amortizuar, linjën 6 kV që furnizon njësinë administrative Zharrës dhe i në afërsi të Kumanit. Kjo është problem, sa herë ne ka shira, zona ri, një pjesë e ka nga nafta të themi që nuk u ikin energji elektrike, nuk ndërpritet, të të marrë zgjidhje, faleminderit. Në fakt ironiki se, po më thoshe kolega, problemet janë gjitha, po normalisht problemet e infrastrukturës kanë vendet tona. Në më thënë, sfida që ka Shqipëria në të ardhmen është si të plotësoj gjithë infrastrukturën e saj, qoftë në energji, qoftë në ujë, qoftë në mbetje, dhe këto janë sfidat e përgjithsisht gjitha vendeve të botës, aq më tepër e vendeve që nuk kanë të ardhur të larta. Kështu që edhe këtë duhet ta kuptojmë, që edhe linjat elektriku do duan pak kohë, ne kemi investuar shumë në energji dhe në fier, kuptohet duke filluar nga bashkia fier, që është bërë pjesa më e madhe me 20 kV, qytetarët e fierit e din, këtu do ndërtohet një nga nën stacionet më të mëdha elektrike me linjen Maqedoni-Elbasan fier dhe fieri do të kthehet në një hap të rëndësishëm energjetik, po ky është një proces dhe duhet të them që do të marrë kohë. Të rinovosh gjithë rrjetin elektrik shqiptar mund të shkojë edhe 1 miliard dollar. Kështu që kjo do të doj kohën e saj. Me këtë nuk dua të dekurajoj njerëz sepse ne kemi mbajtur një ritëm të kënaqshëm me investimin më shumë se çdo qeveri tjetër, por duhet ta mirë kuptoni, kemi filluar nga qendra të mëdha ku ka nevojë për industri, ku përqendrimi i banorëve është më i madh dhe që patjetër kostot janë më të përballueshme për shkak të konsumit të energjisë dhe popullatës aty.
po patjetër projektet do të bëjmë edhe për zonat rurale, por do pa kohë. Përsa i përket çështjes së zharzës, duhet të sqaroj dy gjëra. Është e vërtetë që ne përtej asaj që duhet ta theksoj, përtej asaj që ligji për emergjencat civile parashikon një dëmshpërblim deri në nivel 50%, ne morëm përsipër si qeveri të adresojmë një çështje 100%, por që do të thotë të bëjmë të mundur merremetimin, riparimin e gjithë dëmeve të bëra në zharrës. Pjesa e parë është dhënë nga ana e qeverisë dhe pjesa e dytë është dakordsuar dhe shumë shpejt fondi do të bëhet i vlefshëm, që do të quhet një fond i emergjencës për çështjen e zharrës, dhe kjo është rënë, është konfirmuar, por do të bëjmë një gjë dhe këtu dua mirëkuptimin dhe të pushtetit vendor dhe autoriteteve vendore. Do të shikojmë që ato para që janë dhënë do të shkojnë për merremetim, sepse ne nuk duam dhe unë s'dua se ka ndodhur dhe më parë, nuk e kam me ju, që paratë janë marrë dhe nuk është bërë merremetim. Pra parat do t'jepen